Televizioni Pologu realizoi intervist me drejtorin e shkollës filore Azdreni në fshatin Gloq, lidhur me rezultate dhe ndihimin e mësimit online. Ai u shpreh se funksionimi i mësimit online ka pasur vështirësi tek mësimdhënësit, po ashtu edhe tek nxënësit. Po dallimi është shumë i madh i mësimit me prezencë fizike dhe mësimit online, kuptohet, pra po të ishte mirë mësimi online do ta praktikonim gjithmonë neve ose e tërë bota, megjithatë mësimin me prezencë fizike nuk mund të zavendësohet në asnjë mënyrë me mësimin online. Dallimet janë shumë të mëdha në këtë aspekt edhe në arritjen e rezultateve tek nxënësit, mësim nxënjen tek nxënësit ose mësim dhënien arsimtarët tu është shumë e vështirë kjo punë, megjithatë kjo ka funksionuar dhe funksionon. Mësimi online dhe nuk është se jemi edhe pa rezultate. Mirë po, duke e pasur parasysh këtë vit edhe fillimin me vones, edhe programet e shkurtuara mësimore që e kemi, rezultate dhe thotë dihet se të cilat mund të jenë. Vështirësi që janë të shumëta në të di anët edhe të mësimdhënësve edhe tek të nxënësit, kemi mënyrën e vlerësimit që është një ndër punët shumë delikate dhe problematike që me distancë kuptohet që nuk mund të bëjmë edhe vlerësimin shumë në aqë real, dhe thë, sepse të gjitha edhe testimet që bëhen edhe shumë punë tjera, dhe thët, janë më problematike se sa mësimi me prezencë fizike. Shu që rezultatet të dihet cilat mund tjenë, sepse rezultatet më të mira kemi gjithmonë me mësimin me prezencë fizike për kundër mësimit online.